Se rezoluta 1244 e konsideron Kosovën pjesë Serbisë. Problemi i urës është NATO e nuk është me popullatën serbe. O burra, o grot, ki vene, që edhe në kryetë qeverisë, a kuptoni? Koncepti i luftës është koncept i kthimit mrapa i vendosjes Kosovës në grupë. Shteti armik i Amerikës e i Kosovës me nënshkru marrëveshje bilaterale me Amerikën e na me i hapë sytë kështë e bëjmë diçka. Pjesa veriore ka qenë problem prej 99-ës, kur këfori francez i ka përzon pjesën dërmuese shqiptarve bashkëpunim me grupet kriminale serbe. Ashtu edhe tash, në mënyrë të organizuane, Bashkësia Ndërkombëtare ka punu me grupet kriminale në veri. Dhe aktualisht, qeveria, institucionet tona e kanë vu në kontrol pozicionet institucionale në veri. E dhe risa është në kontrol të institucioneve, është absurde me mendu që pjesa veriore ka mërësi më shkëput prej Kosovës. Por ashtu se kushtetuta e obligojnë institucionet tona me funksionua në krejtë Kosovën e jo se cili ose kujtë i teke të qysh me funksionua në mjërë individuale. Tash, sjellja politike Bashkësisë Ndërkombëtare ose qeveria aktuale me veprimet në veri veç e ka qitë në si përfaqe mendumet dhe veprumet përëndimur. Në më thonë, edhe tash, deri sa është zbulua se që ka përdojnë këta ndërkombëtarët, atëherë aty në pyjë karrokë sikleti. Kurse problemet janë që në pjesën jugore prej verit Knenaj, qeveria ka dështuar me kriju kushte që mos po diskutohet puna verit. Ura duhet të hapet me koordinim e ndërkombëtarët apo duhet vendim ekzekutiv i qeverisë aktuale? Është problemi të ura, arsyet që është ura është e kanë shkaktuar ndërkombëtarët. Nuk është problem ura në mes popullatës shqiptare dhe serbe. Edhe kjo duhet me pa, ose për arsye se një pjesë e madhe e popullit ton ka besue që rast e Bashkësia Ndërkombëtare, ka besue për arsye se klasa jonë politike nuk i ka sqaru opinionin qëfar misioni ka në Bashkësia Ndërkombëtare, se rezoluta 1244 e konsideron Kosovën pjesë Serbisë. Edhe na gjithmonë e kena lezuat që është kena dasht rezolutën e është që është faktikisht. Faktikisht, ne në bazë të rezolutës Kombit Bashkume jem kuadrë shtetit sërbë. Dhe është shumë normale që tash veprimet duhet më bënë kontekst kësajna që me sharu qytetarët kush është fajtori kryesor për urën. E këtu nuk ka nevoj me unë gutë për arsye se ende qytetarët tonë ende nuk e nduke kuptuat drejt, asë pozita së është e kuptuat drejt që problemi urës është NATO e nuk është me popullatën serbe. Duhet në kuptimin taktik, qeveria duhet me vepruat deri sa sharuhet qytetarët tonë. Edhe nuk ka nevojë më ngut, për arsye se për bile me një kolegë bisedu, ndoshta ka nevojë me bën një muze, me pa, si me thonë, atë ulësin e faktorëve ndërkombëtarë se çka bojnë për me nda popujt me zveti, për me shtin konflikt popujt me zveti. Me thonë, duhet me pa një muze, se çfar misioni kanë ata të cilët thirën në emën paqës. Procesi dialogut për gjitha këto vite ka qenë një proces eksperimental, pa një vizion strategjik se ku dërë me dalë Kosovë dhe qka do të përfitojnë qytetarët e Kosovës, i gjithë diskursi i qeveris, jo veç që ka qenë i quditëshëm, po ka qenë dëmë Kosovës, fillimisht duke folur sa e mirë është marveshja e Bruxellit, pastaj duke u dakordu për marveshën e orit, e pastaj duke e kundërshtu dhe kritiku letësusin dhe gjitha ta që në marrë me dialog. Pyetja është shumë e thjeshtë. Cila është alternativa e dialogut që ky vend dhe ky shtet duhet ta bëjë për të hyrë bashkimin evropian dhe NATO? A ka alternativë tjetër? Që ose nuk ka, atër pse vëllai nuk përgatitet ky dialog në formën më të mirë të mundshme? Vetëm një takim të kryeministit Kurti ka qenë takime i cili ka qenë i përgatitur. Gjitha takime tjera kanë qenë takime për pasin fotografim, për përqu një mesaj kryesisht elektoral dhe ju për të ndihmu për të bëni shërbim Kosovës dhe vendit. Në karë shumë keqë që kjo qeverisje eksperimentale ka pru në qatë stad një ambasador një shërbys të sistemit të diplomacisë amerikane në një situatë ku me të thonë me të përqu një porosi që nuk i qohet, do më në askujtë, një vendimi. Rusia është shumë e qartë.
o burra, o grot, tirane, qelin, kryet qeveris, a kuptoni, që qatë i kuja keni msy me o antarësu, nuk moni me o antarësu, kur zdo dit, zdo javë, zdo muj, zdo vit, i befasoni për të keqë. Kur ju nuk keni asë strategji bashkëpunuese për pas një vizion e me tregu se që është bëhet Kosova BE, që është bëhet Kosova NATO, që është antarësohet Kosova kështë për Evropës, dhe që është jeken sankcione. Dhe të përësima të qartë, unë nuk di si mund të ketë, dhe përësima drejt për drejt, unë nuk di se si mund do. Që unë e për e bëj, ju ma bot një pytje, qka ka rritë Kosova në dialog dheri tash? Unë për e pës qëtëtar të Kosovës, të cilet kanë me dalë me non shkurt në vota, a mundi me më tregu qka ka fitu Kosova prej kësaj qeverie në forcimin e këti venin të 4 vjetë, në forcimin e subjektivitetit vetë ndërkombëtar? Vesh një, a jem, a ke marrë një oje? Jo. A jem antarasuna e në organizatë ndërkombëtare? Jo. A jemi pjesë e Këshillit të Evropës? Jo. A jemi në sankcione? Po. A po na sankcionon edhe Amerika me trajnime e me përjashtimin prej Defender 23 e po ashtu edhe prej ushtrimet policisë? Po. Qka kem fitu me këtë dialog? Qo se ka pos këtë qasë e së do ashtë tis me hinë dialog? Po dialogu nuk ka alternativë, pra gjithë kjo eksperimentim e ka sjellë Kosovën fiken ma tullë të mundshme, me në orë puna dhe të tëtë shteti armikja Amerikës e i Kosovës me në nëshkru marveshje bilaterale me Amerikën e na me i hapë sytë kështë e përbojmë diska. Por që fa luftës e s'podin, që se mendojmë për luftë kibernetike o ka ndodhë, dhe më thonë ka sulme, që se ndodhë për që për një terrorist ka ndodhë me 24 shtator, ka ndodhë, këtë e kemë dënu. Koncepti i luftës është koncept i këthimit mrapa i vendosjes Kosovës në grupë. Për shak se kjo retorik nuk ka asë dilem e cila do të dëmtoj mas të madhe zhvillimin ekonomik, potencialisht edhe investimet që mund vinë nga jashtë.